А он подожди, как там вижу? По победе. Вижу, да, как он так подожди. Документы, это дефигенты. Të filmimin e këtini? Po. Të shikoj pak të lutëm? Po. Shurdo. A di që nuk është lejuar vizja pa altruisi? Për të shkere do meni një masë administrative. Pa tjesh. Të rëzim e vizja që ma kemë? Ja, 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 ja. E keni konfirmimin e lëvizjes? A do shikoj pak këtu do? Keni ma lejë që keni dalë sot? Po. Ka shumë pak lutëm? Po. Autorizime të këtë një dalë. Këtë një dalë. Këtë një autorizim për talje? Këtë një dalë. Këtë një dalë. Këtë një autorizim për një dalje? Këtë një dalë. Ka. Në në ruajnë distancën e sigurit me një tjetëri. Në në ruajnë distancën e sigurit me një tjetëri.